Unë që gjithë zotë. Atë kishtë të marmali për mua? Shumë. Më shifja si, si njëri jo kështë? Se s'po thëmë për mjërë. Po, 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 pra, po. Më një vit, sa kishim, po, po. Që kur kam kryu një cme homen? Që me datën 27, kam hik me datën 27 djetorë. Në maj me me datë 27 djetorë. Jo, e kam kryu në it's my homen. Po, e ke kryu në it's my homen, kena nejt një 2 dit. Po, 2 dit, kur ka qenë dhe Florin ti, kërderi kur ke ikti për Tiranë, një kërë. Kam hik me datën 27, nuk jam këtë më farë. Që me datë 27 që kam hik. Unë e aparë që të shumë djetë. Po, pra, po, pra, që me datë 27. Atë si duke më kështu, do me thëna, kam dhe farë, farë. Po, ndryshim. Të flokët, po. Që më rritë flokët? Po, që të janë rritë flokët. Duket më mirë flokë gjatë? Shumë më mirë, shumë më mirë, ja. Arë të ke qenë si zotë në falë. Në rritë? Po. Dje, tani ka më shumë fatë. Qa ke? Më shumë fatë. Ke më shumë fatë? Nuk e di, 2-3 gjona dhe më thonë, ja, ma ajo krije, ajo krije. Nuk kërë se kena i ndryshim. Po nëse jam ajo krije, bi që ti... Shri kjo. Ndryshime, të në të drejten. Të kam përmenë, të sa lejtë atje të njëfshin shumë. Ku? Burg më ku. Aha. Po sa atje njëfshin gjithë mu. E që a thoshin? Shumë e mirë, shumë gocë e mirë, luma i që dhe marë, i thoshin kësha pa? Ja, ja. E këta dhe lafërshin. Qa goca është, të më thonë. Kam pas njonin nga fjeri. Edhe... Tha është simpatizoj, 20 vjeç burë, kumëtan, burë me kalamoj, dhe simpatizoj të shumë të advajsta. Edhe... Djali it's my home, it më bëshin mu. Burgar... Mra vazhë në thomë, burgar gjiu it's my home, si në rëmpa gjithë gjithë. E kjera pishman? Për qa? Që më qenë burg? Së për flasë për ato. Për për qa? Flasë pishman kështu, përgjësi. Për qa mjera pishman përgjësi? Përgjësi, jo. E vetë me gjë që i kam rap i shmanit, ose jam morë me një dy persona, do më thonë që s'kisha pëse me bërë burg. I plërë atë, për jashtë, apo flasim për... Jo, më kre, jo. Asi gjë nuk i kera pishman. Për që do t'i pi pishman, për që ma thujti mu? Për me më për pishman. A, pishman, për këtë herë po. Për këtë herë po. Jam bërë pishman si qeni. Si qeni, thëmë drejten, po. Për këtë herë po. Po për atër, jo. Unë prap, ose t'i... Kër ke qenë me mua? Kur ke qenë të një me këta që ishte të një. Sve ka... Ti njëtë në shpi, kur ke qenë sezonin e parë, ke qenë edhe me mua, gjasme si kur mdoj shu. Gjak kishë. Gjasme, pa. Prina gjasme, i se po të mdoj, po të mdoj, se po zoshe, po të mdoj shu. Shikja. Po gjithë si, nuk të do. Nuk të shkon dhe mund dja fara, ose nuk të kujto shu una? Me kujtu mu, se si me kujto. Me kujtu mu. Kur ke qenë me ta? Ka pa një dy momente, pa. Qa më të të? Po të një e haaa, sa do të dishe, ti me kujtu me pëse të një do të me rejt. Së kam pëse rejt, po që do të me rejt? Po mirë, po që momentesh? Që momentesh? Pasyrat. Si moment? Pëse së tregojshë sinqerë? Po mirë, të një ojtë, okej, di ku shkoja unë atë pasyrat që bësha gati, ose flia gjëmë ti më shifje nga pasyrat. Ne, gjithashtu dhe ti. Unë asë kam parë kur në pasyrat. Ti jo, ti jo, ti jo, ti jo, ti jo, ti jo, ti jo. Së kam parë. O, pasyrat... Kur, po të mirë, 2-3 e që më ka qëllu syrë. Ne, të ka qëllu mirë. Për balë me laftë të nëse ti qka më është dëshë më është më. Pa. Ullat ka më të matë i dëmë. Po, se më të drejtu dy, moj. Së në rridot kështë, se kam vdekit. Ja, kështë. Për që nga tjera. Nuk e di, më kam gjenë me fiksime që nga atje. Më të në kuptar. Shumë gjona, dhe më thonë, kam humë, si ta thosh. Jam... I kërësor jam ke humë mua. Jam 8 mëjë me vënezë, jam një vit me vënezë nga gjithë dhe i gjojë. Po mbi gjitha, mbi gjitha, mbi gjitha. Ishtë i moment që rashë këshu. Ta një ngritë shtë. Po për zotën e madhë, po vetëm dhët me majtë fërtë, këtë dhura që më sëllë dhe. E lërë, dhët me majtë fërtë. Që dhurate është? E? Që dhurate? Punën që kam dash me bë. Një ju për punë lufta? Punë që kam dash me bo, që kam dash me pas diqka timen. Në ja rrita. Dhe një vështirë është, asë disë këtë ode e pjesë, për që bitë gjithë, avash, avash. Zë jam fut me i diqka dhe më thonë që thjeshtë e kam pas, që të thushë e kam pas, hajtë se kuj dihet, kuj dihet, kuj dihet. Ja,
merdi më për të rasti, merdi shansë, dhe më thonë, e kryova diçka, duhet me majtë fort, këpëtan. Unë që është duhi komplet. Që është duhi komplet, mos më këthuj më farë. E vetë me gjoj që më nalisht të... Më mirë të shkoje, i që mos dukësh, dukësh, të shkoje diku në fund botës, se sa të kisha ardhur këto sezonin e tret. E, ta thash, nuk do t'i përsëris më ato fjalë. Ishte i gabimi ime, gabim trashanik që nuk falet.